I mirë këthyrë në studio në transmitim të drejt për drejt, vion edicion informativi orës 16:30. Në vendin e ndarjes së çmimeve Bleta e Art 2016, Kryeministri Edi Rama theksoi se investimet e huaja në Shqipëri janë rritur me 13.2%, çka ka bërë që të përmirësoj 32 pozicione në raportin e përvitshëm Doing Business. Ndërkohë në 3 vitet e ardhshme do të injektohen në ekonomi 1 miliard euro investime. Ka marrë një merit tashmë. Gjatë ndarjes së çmimeve Bleta Art 2016, Kryeministri Edi Rama foli për ekonominë, ku u theksoi se gjatë 3 viteve të ardhshme në këtë sektor do të injektohen 1 miliard euro investime, ku këto të fundit do të fokusohen në infrastrukturën rrugore, shëndetësi dhe arsim. Viti 2016 nuk është një rritje e mjaftueshme për një ekonomi si e jona dhe në kushtet kur për familjen e shtresës smesme apo shtresës varfër, ne kërkojmë që impulsi i rritjes të jetë vërtet i prekshëm dhe i pranishëm në jetën e përditshme. Nga ana tjetër, Rama theksoi se i kemi të gjitha arsyet për të ndier krenar për këtë rritje ekonomike, kur realisht ja dolëm të shmangnim një rënje në humner për shkak të borxheve të akumuluara dhe të gjithë kolapsit energjetik të qeverisë së mëparshme. Presidenti Bujar Nishani ka organizuar darkën tradicionale të fund vitit me personalitetet e artit dhe të kulturës, duke i falëndëruar për kontributin e tyre. Nishani porositi artistët t'japin shpresë njerëzve dhe t'i bëjnë ata të mendojnë të ardhmen. Përmes një pritjeje të organizuar enkas për ta, presidenti Bujar Nishani ka falëndëruar personalitetet e artit dhe kulturës. Kreu i shtetit i vlerësoi të pranishmit për kontributin e tyre në zhvillimin kulturor dhe emocional të popullit, madje edhe në kohra të vështira. Jeni udhërufysit që na nxirrni nga labirintet e fatit shpeshherë. Jeni ata që e gdhëndni fjalën më shkatërruese se bomba, e prekni telin e instrumentit më fuqishme se tërheqja e çdo këmbë zarme. Ne shqiptarve jo rrallë na mungon qasja serioze, edhe në çështje të rëndësishme. Vetëm me artin nuk bëjmë shaka. E në këtë fund vit, Nishani nuk ka nguruar të porosisë artistët të vijojnë misionin e tyre. Vazhdoni ta shëndroni kaosin e emocioneve të zjarta të shqiptarve me zdetar në rregull, qetësi, harmoni. Vazhdoni të falni shqiptarve emocione njerëzore si ky, jepuni njerëzve shpresë. U thoni atyre se nëse nuk e mendojnë të ardhmen, do të mbeten patë. Ju kur nuk lodheni. Dhe unë ju lutem sonde, mos ju lodheni. Në këtë mbrëmje nuk ishte si të mos kujtoheshin edhe artistët që këtë vit u larguan nga jeta, duke lënë pas një boshllëk të madh fizik, por kontribut të jashtëzakonshëm. Ashtu si që tha edhe presidenti, një minutë heshtje është shumë pak për t'i vlerësuar ata. Emri tyre, vepra e tyre dhe trashëgimia e tyre do të kujtohen përjetësisht. Ndajnë në shenjë të kësaj garancie të mos haresës dhe kujtimit të tyre të përheshëm. Më lejoni t'ju ftoj sonde të gjithëve për një minutë heshtje. Do të ndërpresim rrjedhën e informacioneve tona të edicionit lajmeve për të kthyer në minutat e mëpasshme, pasi tani jemi përqendruar në rubrikën Opinion si çdo ditë. Do të flasim sot për proceset integruese, duke parë nga viti 2017, një vit i cili mund të sjellë ndryshime të mëdha brenda vetë Bashkimit Evropian, por natyrisht edhe brenda vendeve të Ballkanit. Për Shqipërinë do të jetë një vend kyç. Maqedonia është në qendër të vëmendjes në Ballkanin Perëndimor, me zhvillimet e saj ende të pakonkluduara. Për të folur për gjitha këto, me ne është zoti Arben Male, rektori i Universitetit Luarasi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Male, përshëndetje. E nisim pikërisht nga Shqipëria bisedën tonë, ajo që është më tepër edhe në fokus për të gjithë shqiptarët. 2017-a, një vit ku Shqipëria përpara ka shumë për të bërë, është një vit zgjedhor, por ne nuk do të merremi me këto procesi integrimit. Fati i Shqipërisë si varet më tepër nga Shqipëria vetë apo edhe nga procesi integrimit evropian, nga Europa? Për ta parë në të dyja kundërshtrimet. Patjetër që ndikimi euroskeptik në Europë arriti një fitore,
që ndëprerë përkohësisht zgjerimet e ashme të BE-s. Por duhet theksuar që dhe gjatë krizës së BE-s, BE-a është zgjeruar dhe zgjeruar me një vend evropian që është Kroacia. Nga ana tjetër, unë do thosha që pesha kryesore ecjes nga dalë dhe vonesave rëndon më tepër me palën shqiptare, sepse ne i kemi ndjekur zhvillimet tona politike, i kemi ndjekur vonesat 2011-2013, duket se mbritëm në skenarin e paralajmëruar që do të mbrinim në vitin 2017, por tashmë edhe vitin 2017 nuk është një bilet e prerë, e cila thjesht do të paraqitet ditën e parë pas zgjedhjeve, por është një mundësi që ne duhet ta fitojmë. Çka do të thotë që janë të qarta prioritetet, ka një vullnet pozitiv për të bashkimit evropian dhe partner strategjik që Shqipëria, edhe për shkak të impaktit pozitiv që ka në Ballkan, të jetë një vend që të përparojë në procesin e integrimit, por duhet të testohen disa reforma të rëndësishme, duke se disa prej tyre tashmë janë miratuar, disa prej tyre kanë filluar të japin një rezultat, mbetet testimi i cilësisë së zgjedhjeve. Këtu nëse do të mbetemi analizave që vinë nga mesazhet drejt për drejta të opozitës, në qoftë se do të kemi një fotokopi të 2009-s që pasi të ndodhë zgjedhjet nuk do të njihen për të krijuar solidaritet në leadership, ndoshta Partia Demokratike sipas edhe paralajmërimeve që ka bërë, po edhe shenjave konkrete. Për shembull, shera e parë që nuk propozon një kandidat potencial për Komision Qendror të Zgjedhjeve. Është kjo një vullnet pozitiv që po okay, po e zgjedhim pa debat kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo po krijojmë një alibi për cilësinë e zgjedhjeve. Dhe në qoftë se zhvillimet politike pas zgjedhjeve krijojnë një ambient politik të rënduar, duhet jemi të përgatitur që do të kemi vonesa të tjera. Çfarë do thotë kjo? Nëse duam të eliminojmë rast negativ të vonesa të përsëritura të zgjatura, duhet punuar që tani. Pra duhet punuar që tani për të dhënë zgjedhjeve të ashpër parlamentare kredibilitetin maksimal në raport me lirinë e votës, në raport me impaktet e faktorëve të tjerë në ndikimin zgjedhor, në raport me cilësinë e kandidatëve, sepse është do të jetë një nga testimet kryesore. I gjithë procesi që ka të bëjë me dekriminalizimin apo i gjithë procesi i vetingut nuk ka të bëjë thjesht me emra konkret dhe me numra njerëzish. Ka të bëjë me një standard të ri në përzgjedhjen e të mandatuarëve politik në Shqipëri, në të gjitha nivelet. Nëse të gjitha këto do të mbahen parasysh dhe nëse do të ketë një fleksibilitet më të madh për të krijuar edhe disa konsensuse për element kritik të zgjedhjeve për cilat mund të ketë vërtetje opozita, besoj se ne fitojmë më shumë se sa thjesht qëndrime strikte të krave politik lidhur me zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Për zgjedhjet e shikoni si pikë kyçe e vizitashëm në imazhin që do të ketë Shqipëria. Është thënë qartë, pavarësisht kushte specifike, të cilat tashmë vetingu u miratua, procedura e ligjeve plotësuese po vazhdon me intensitet të lartë dhe sipas njoftimeve nga kuvendi, ligji dekriminalizimi filloi të japë efektet e para, kështu që zgjedhjet mbeten në thelb besore dhe natyrshëm, nëse ka një test për funksionimin demokratik të një vendi, janë liritë politike. Dhe kohët e Shqipërisë janë të vogla dhe themi kështu edhe pse ne jemi në prag çeles negociatave, por përsëri Shqipëria është Unë mendoj që, ose bëj pjesë në njerëzi që ne si politik bërës, kam që më një korelat vishtë gjatë aktiv politik në vendim, në atakon jo thjesht një autokritik publike për vonesa që pati vëndivin, se kishim avantaje raport me tjerët, por sidomos qëfar ndodhë këte e tuti. Pra të gjithë faktorë, jo vetëm politik, edhe ata akademik, edhe ata nga grupet e interes dhe shoqëria civile, duhet të shofin si një sfit komptare, jo thjesht si një sfit të një majorancë apo të një opozite. Nëse nuk ndryshon ky mentalitet, që vazhdon njëti rivalitet dhe agresivitet, siç e kemi parë në parlament apo siç e kemi parë në zgjedhjet që janë zhvilluar, atëherë ne do të jemi, si thua, në një situatë të vështirë për shpresuar se menjëherë pas zgjedhjeve Shqipëria do të çel negociatat. Nuk duhet të harrojmë që procesi i çeljes së negociatave nuk është një moment që sjell diçka të re në raportet tona me Bashkimin Evropian. Sill diçka të re me funksionimin e shtetit ligjor, me funksionimin ekonomik të vendit, sepse janë 35 kapituj, të 35 fusha reale në ekonomi, që kanë bërë me lidit politike, lidit ekonomike, me të drejtat e minoriteteve, të cilat do të diskutohen me 28 vëndet të Bashkimit Evropian. Pra çdo vënd, do të ketë
prezidin, mund të ketë një prezidin caktuar për një fushë caktuar. Dikush mund ta ketë për sektorin financiar, dikush mund ta ketë për minoritetet kulturore, dikush mund ta ketë për minoritetet etnike. Kështu që në përgjithësi procesi është i vështirë. Eksperiencat janë nga procese që kanë pasur një kohë optimale deri te procese që kanë shkuar edhe 70 vjet. Kështu që do të jetë sfida jonë, por që të flasim për diçka se si duhet si negociata, si duhet konturuar ekipet e negocimit, si duhet përfshirë më mirë, jo vetëm zyrtarët në administratën publike, por sidomos edhe qenë kërkimore shkencore, universitetet, apo qenë kërkimore shkencore të profilizuara, së pari le të bëjmë maksimumin të eliminojmë çdo vënies potenciale mbi çelin e negociatave. Si e shikoni opinionin publik në Shqipëri përballë gjithë këtij procesi? Fillimi i negociatave atëherë kur do të ndodhi është vetëm fillimi i një procesi që mund të jetë i gjatë, i vështirë, mund të jetë edhe i pafundëm, siç ka vende të cilët i kanë nisur këto negociata dhe kanë mbetur atje. Apo ja. Shqipëria nuk ka të njëjtin risk potencial që të jetë i pafundëm. Domthonë kur flasim për të zgjatje të proceseve pas negocimit, kemi rastin e Turqisë, kemi dhe rastin e Maqedonisë. Në të dyja rastet ka faktor specifik cilët nuk ekzistojnë në realitetin politik shqiptar. Prandaj kam theksuar që më shumë ky është avantazhi jon, më shumë ne varemi nga performanca jon sesa nga kushtëzimi i Bashkimit Evropian. Sigurisht që ka element që dhe Bashkimi Evropian mund të bëjë një bashkëpunim më të mirë me Ballkanin Perëndimor për të zbutur problemet që kanë vendet e Ballkanit Perëndimor që dihet që kanë qenë pjesa më e prapambetur e zhvillimit. Dhe për të reduktuar fluksin e emigrantëve, për të luftuar më mirë luftën kundër krimit ekonomik, luftën kundër drogës, kërkohet një bashkëpunim jo vetëm institucional, por pse jo dhe ndarje kostosh. Në vijim të pyetjes, të cilën si kundër përgjigje e bëjnë dhe njerë kryeministrat Rama dhe Vučić, cilët i thonë Europës se lodhjes nga zgjerimi mund t'i vi edhe një lodhje nga integrimi i pa fund, pra lodhje nga pritja. Unë besoj se këto janë analizat të mirë studiura geopolitike dhe e ardhmja e Ballkanit brënda Bashkimit Evropian nuk është vënë asnjëherë në dyshim. Kështu që nuk ka pas asnjë një qëndrim të prerë që shikoj dera u mbyll dhe tani ne mund të ndihmojmë ju pa qenë pjesë e Ballkanit. Jo. Në këndvështrimin e geopolitik, integrimi evropian quhet i paplot pa Ballkanin Perëndimor dhe e dyta misioni i Ballkanit Perëndimor ishte eliminimi i konflikteve dhe luftrave. Dhe vetëm ja rrugë për një rajon ku lufta dhe konfliktet, qoftë ato etnike, kanë qenë prezent, apo fetare, kanë qenë prezent dhe në vitet 2000 është Ballkani. Dhe nuk ka një rrugë tjetër më të mirë përveç bashkëpunimit si hapi parë dhe integrimit si hapi dytë në midis vetë vete si rajon dhe me destinacionin final Bashkimin Evropian. Mare, përqëndrojmë pak tek situata në Maqedoni, një situatë që në fakt nuk është fort normale. Ju si e shihni integrimin në Bashkimin Evropian të Maqedonisë? Analiza që ne bëjmë Maqedonisë e para është për faktin që saja që përmëndim termin Balkan, ajo është pjesë e Balkanit, dhe njëkosisht ne kemi dhe interes konkret si Shqipëri, sepse Maqedonia është një shtet multietnik, dhe etnia shqiptare gjithnjë më tepër është vendimtare në të ardhmen evropiane të Maqedonisë. Për fat të mirë, faktori shqiptar ka qenë faktor amortizues konfliktesh dhe mbështetës i këtyre sfidave. Nuk ka pasur, edhe pse shpeshherë po shikojmë vitin 2016, Maqedonia ka pasur ngjarje jashtëzakonisht të rënda, siç ishte një konflikt në pjesën shqiptare, siç ishte falja që bëri presidenti amnisti për gjithë politikanët që akuzoheshin. Pastaj vërtetimi i provës ishte tjetër gjë, po e njëjta strukturë që po ndërtohet në Shqipëri është ndërtuar më para Maqedoni, dhe sapo kjo strukturë filloi të jepte shenjat e para se cilët ishin ata qeveritar, politikan që ishin pjesë e pikërisht e hetimit për korrupsion, presi vetë dhe në vëndin në njërë çuditshme bëri një amnisti për gjitha ata dhe kjo Hëngri Goxhako. Kjo i krijoi jo vetëm vonesa, po dhe perceptim jo pozitiv klasës politike Maqedoni. Pasaj erdhi kriza e përgjimeve dhe tani jemi në faktin që sapo kanë mbaruar zgjedhjet dhe sipas gjitha kalkulimeve në Maqedoni nuk mund të ketë një qeveri stabil pa pjesëmarrjen e palës shqiptare. E para dhe mbi gjitha Shqipëria është angazhuar gjithmonë që Maqedonia të shkojë drejt konsolidimit të lirive demokratike, politike, të zbutjes së disë niveleve të zhvillimit ekonomik e shoqëror midis pjesës shqiptare dhe Maqedonase. Pra në një mënyrë ose një tjetër, edhe në pjesën ekonomike
pikrisht me të njëjtët mbështetje nga partner strategjik që kërkojnë sot që Maqedonia të jetë në paqe, ka qenë në 97-ën kur kërkonin që Shqipëria të lidhte marrëveshjen e parë tregtisë lirë në atë vit të vështirë, pikrisht me një shtet si Maqedonia për ta përfshirë në këto sfida të integrimit ekonomik. Kështu që debati që bëhet aty është a mund ta kthejnë shqiptarët në fitore një humbje në numra. Dhe të gjitha kalkulimet që bëjnë ekspertë të ndryshëm në Maqedoni, ka shumë mënyra për ta bërë një qeveri stabil, por në të gjitha rastet është e pa mundur për ta bërë pa shqiptarët. Dhe pyetja shtrohet, a do të arrinë shqiptarët që nuk bashkëpunuan dot para zgjedhjeve të bashkëpunojnë tashmë për të dhënë një stabilitet më të mirë zhvillime politike në Maqedoni? Dhe kjo është e domosdoshme, nuk ka të bëjë me faktin që në një moment caktuar faktori politik atje nuk bën dot qeveri, dhe shqiptarët mund të jenë ata që ta mbajnë në krizë. Unë nuk besoj asnjëherë që faktori shqiptar do ta ushqejë krizën politike në Maqedoni. Por që Maqedonia ta përfitojë këtë mbështetje të shqiptarëve, ajo ka nevojë edhe sipas analizës që bëjnë ekspertë ndryshim ndërkombëtar të rrisë në maksimum respektimin atyre që quhen kriteret bazë të funksionimit të një shteti harmonik, si që janë që nga kriteret e Kopenhagenit: demokracia, ekonomia dhe minoritetet. Dhe unë besoj që dhe shumë e vështirë, jo vetëm midis shqiptarve, që janë tashmë në 4 parti pjesëmarrëse, 5 parti pjesëmarrëse në këtë shumicë votash, që të arrinë të unifikojnë në qoftë se nuk kanë diçka që realisht unifikon. Pra programi politik ata nuk i unifikon. Kultura politike e liderëve politik nuk i unifikon. Atë mbet një faktor që është më thelbësor, ose si thotë Kim Emeti, që shqiptarët fitojnë betejat po humbin luftrat. Ata të kthejnë si luftë politike në një koalicion potencial bashkëpunimi mbi këto parime kryesore, pse jo dhe të detajuara. Pra, në qoftë se ka element të lirive politike, ku janë shkelje dhe si ato përmirësohen. Qofse dihet që Maqedonia është zhvilluar në mënyrë disproporcionale dhe zonat shqiptare janë nga pikpamje ekonomike sociale më pak të promovuara, ose infrastruktura publike është më pak e cilësisht duhet, ose arsimi, shëndetësia dhe element të rëndësishëm të funksionet dhe shërbimet publike, atëre këto duhet jenë pjesë e një marrëveshje qeveritare afatgjatë. Unë kam studiuar eksperiencat të ndryshme të koalicione në vende europiane dhe kur bashkohen parti të spektrit ndryshëm politike, jo më që tani janë dy etni që duhet të krijojnë një stabilitet të Maqedonisë, marrëveshjet janë shumë serioze, bazuar në tregues konkret të monitorueshëm dhe respektimi i tyre krijon bazën që koalicioni të mbijetoj me rezultate konkrete, jo her pasere të jetë në vështirësi për të mbijetuar dhe të athelloj krizën politike të këtij vendi. Kështu që besoj që është në një moment që pala shqiptare mund ta fitoj betejë në kuptimin e kontributit pozitiv që mund t'i japin më shumë se një parti politike. Pra, në qoftë se do të mbetemi thjesht në një parti politike që do të marrë pjesë në këtë koalicion, koalicioni, majoranca që do të krijohet do të jetë pak e brisht dhe mund provokohet her pas here nga kriza të brendshme. Do preferoni të gjithë grupin e deputetëve shqiptarë në të njëjtën? E para dhe të gjitha të qartësojnë konkretisht atë që kërkojnë shqiptarët. Pra shqiptarët nga gjitha partitë politike, pavarësisht preferencat për liderët e tyre, kanë disa kërkesa jetike që kanë bëjmë me liderët e tyre politike, që kanë bëjmë me disproporcionet e zhvillimit ekonomik e social, që kanë bëjmë me kërkesat për gjuhën, që kanë bëjmë me kërkesat me mirë arsimimi dhe element të tjerë. Në qoftë se gjitha partitë e kanë bërë fushatën mbi këtë bazë, tashmë mund t'i bashkojnë dhe mund t'i bëjnë më koncize 5 gjërat kryesore, 10 gjërat kryesore që kjo qeveri re në një mandat 4 vjeçar të mund të afrojë shqiptarëve në një zhvillim harmonik të vetë Maqedonisë. E gjithë historia e zhvillimit të vendeve multikulturore dhe multietnike ka ecur vetëm nga rritja e lirive. Çdo qëndrim, direkt ose indirekt, për t'i mbajtur këto liri të pazhvilluara apo për t'i shtypur në disa raste, ka krijuar vetëm kriza dhe këto vende janë bërë më të dobta. Ballkani ka nevoj që tjetë më harmonik, ka nevoj që çdo vëndit tjetë këtë saun pa kriza, sepse ne kemi arritu pacjer pas zhvillimeve të viteve 2000, por akoma jemi një zonë që nuk kemi arritu prosperitetin, mirëqenie nevojshme.
dhe në korelacionin pa paqe nuk ka prosperitet, tashmë në plan të parë ka dalë edhe për shkak të zhvillimeve të fundit që pabarazia, varfëria, papunësia të rinj tregojnë që pamirëqenia nuk ka paqe të qëndrueshme. Atëherë na duhet që të gjitha reformat që të realizohen, të jenë reforma politike që krijojnë më shumë liri ekonomike, që krijojnë më shumë harmoni dhe si tillë mbështetet më mirë mirëqenia dhe konsolidohet paqja në rajonin e Ballkanit. Nuk e di, kishe pyetje tjetër për këtë Karuca? Përqendrohemi pak, kemi minutat e fundit, në fakt në Europë. Ajo çka po ndodh me Europën? 2016 ka qenë një vit pse jo surprizash, apo jo? Kemi parë zgjedhjet, në Itali ka patur zgjedhje së fundi dhe ajo çka pritet më pas se çdo të ndodh. Ku po shkon Europa, zoti Malaj, sipas këndvështrimit tuaj? Besoj që çdo situatë krize krijon premisat për një ndërgjegjësi më të mirë për nevojat që ka vetë reformimi i Bashkimit Evropian. Dhe unë jam në kraun e optimizve që projekti Bashkimit Evropian ka qenë zgjidhja më e mirë për një kontinent si Europa e cila u grye nga nacionalizmi dhe nga luftat e saj të rpaseshme. Është një projekt që ka 75 vjet që i ka provuar Europës paqen, ka probleme me euroskepticizmin në disa vënde, por unë mund të them që edhe rasti Brexit nuk mund të shbej si një rast që tregon përshpejtimin e shpërbërjes së Europës. Bilef qëndrimi pas Brexit, deri dhe kërkesa e qeverisë britanike, ju lutem, na lejoni që të kemi një marrëveshje specifike, mos ta humbasim tregun ku bashkë kemi 504 milion, sepse po na ikin kompanitë më dhanë ndërkombëtare, po na arritën shqetësimet, dhe jemi gati ta paguajmë edhe kontributin të buxheti, që është rreth 6 miliard euro, gjë që u përdor thelbi i fushatës, do dalim jashtë Europës se kemi 6 miliard për t'i përdorur për më të varfrit. Tani kuptojnë që dalja jashtë Europës ka pasojat e saj dhe mund të jetë një humbje më e madhe se 6 miliard. Kështu që unë e shoh, ndërsa rasti i Italisë është menaxhimi politik i një prioriteti kombëtar. Shumë pranojnë që Italia ka nevojë për reforma deri kushtetuese, por këto nuk mund të jenë ambicie personale të asnjë individi, as në çdo vend, sepse një qëllim final për të bërë një reformë të madhe në vendin tënd, patjetër që kërkon një mbështetje më të madhe se sa thjesht partia që përfaqëson apo vizioni juaj individual. Unë besoj që thellimi i integrimit që po ku është fokusuar tashmë Bashkimi Evropian, do të krijojë premisa më të mira edhe për vendet që janë në pritje, për të pasur përfitime jo vetë monetare, po sidomos të funksionimit të ekonomisë, të produktivitetit të ekonomisë, të mobilitetit të krahut të punës, të mobilitetit studentëve, të mobilitetit stafeve akademike. Pra, po krijojnë gjithnjë më tepër instrumenta që nuk e lënë atë inspirimin e integrimit evropian të duket diçka e vakt. Kështu që ne edhe te pjesa akademike ne shikojmë që ka projekte konkrete të cilat mund të zgjerohen dhe mund të jenë më të lehta edhe nga pikpamja e kostove për shqiptarët. Pa ju do vini të bastë në 2017 në një seri zgjedhje që ka në vëndet kyqët Bashkimit Europian, establishmentit do të arritë të mbjetoj? Do të arritë të mbjetoj dhe projekti Bashkimit Europian është thelbësor për të ardhmen e vetë Europës. Çdo hap pas do na kthej historinë e viteve të luftrave të parë dhe dytë botërore, ku Europa doli totalisht e varfër dhe me viktimat humane të panumërta. Zoti Malaj, faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe ju dhe një urim për gjithë shikuesit tuaj, një vit të mbarë për çdo shqiptar, kudo ku punon, mëson dhe jeton. Faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare. Kthehemi pas pak me lajme të tjera.